Përshëndetje shikues të nderuar, kudo që jeni duke ndjekur programin e radio-televizionit të Kosovës. Emisioni Zëryn, kushtuar bashkëdhetarëve tan, kësaj radhe vjen në ekranin tuaj për të 500-ën herë. Do të thotë, plot 10 vjet emitojmë këtë emision dhe plot 10 vjet në të është dëgjuar zëri i bashkëdhetarëve tan. Nuk do të ishte jubilar ky emision, po qëse nuk do të përmbante në vete diçka të veçantë. Kësaj radhe, emisioni i kushtohet një figure të veçantë, një bashkëdhetari ton i cili është i devotshëm para Zotit dhe popullit. Fjala është për zotri Lazim Destanin, një nga farizdët më në zë ndër shqiptarët në botë, njeriu i cili për çdo fest bajrami ndihmon jo më pak se 700 familje nevojtare shqiptare në Maqedoni, Kosovë dhe troje të tjera etnike shqiptare. Ja kemi kushtuar emisionin e 500 edhe për faktin se me korporatën e vetë multinacionale Ekolog, Meselina, Gjermani dhe holdingjet e pozicionuar në Düsseldorf, Dubai dhe Qyri, si vjet arriti të ashtoj numre të zënëme me punë në 4500, pre tyre shumica shqiptarë. Në këtë vazhdë, në Kosovën e pas luftës, familia Destani është e vetmja që hapi fabrik të vërtet, Kosova Tekstin, me rreth 400 punëtor. Ne kemi ndjekur aktivitetin e tij dhe her pas herë kemi pasur edhe emisionin nga to, por kësaj radhe do të përpiqemi t'ua ofrojmë një portret më përmbledhës për të, duke sjell edhe xhirime ekskluzive të Besfort Hasanajt, mbase kronistit më besnik të punës së Destanëve ndër vite. Lazim Destan ne kam takuar shpesh në aeroport të botës dhe asnjëherë nuk e kam parë pa preokupim me ndonjë gjë, qoftë gazetë, qoftë libër apo raport pune. Një radhë, duke fluturuar me Qina Air në linjën Shanghai-Pekin, në dorë mbante dorëshkrimin e një libri me titull Duke kërkuar dritën, kurse më foli edhe për një libër tjetër me titull Ju rrëfej sharturistin. Me këtë libër, një jetë e jeme të cilën prej kur e maj mend vetën afër 7 vjeçar e deri sot, të të kronik e një jetë. Në parathënjen e këti libri, që do të shërbej edhe si në loj narratori e misionit, akademik Recep Qosja ndër të tjera të shkruan. Si e ka thënë një mendimtar i vjetër, vetëm puna që e bëjmë është rruga që na qënë drejt Zotit. Lazim Destani do t'i besoj këti mendimi gjatë gjithë jetës e ti punuse. Dhe ky besim do t'a bëj të durushum, të qëndrushum, të aftë që t'u qëndroj të gjitha pengesave, kundërshtive, sfidave, nga të cilat kure kur do t'jeti sfiduar. Dhe ky besim do t'a bëj qka e ka bërë njëri shumë të sukseshëm. Në këtë cep të sharit madhështor, gjendet fshati Bozovc. Në këtë fshat gjendet një shtëpi. Shtëpi e cila në fakt ishte edhe një universitet i vogël. Sa i vogël, aq edhe i madh. Në atë shtëpi u lind Lazim Destani si fëmija i pestë nga 7 fëmijët e baba Dalifit dhe nënës Selime. Lazimi në këtë shtëpi, pra në këtë universitet të jetës, e mësoi një mësim shumë të rëndësishëm për jetën e tij. Se si ta jetosh jetën duke u bërë njëri. Nuk ka dyshim se në formimin e Lazim Destanit, rol vendimtar do të luajnë prindrit e tij dhe gojdhëna mbi paraardhësit e tij. Aty, në Bozovc, në familjen e tij, prej babait të tij Dalifit dhe prej nënës së tij Selimes, ai do të marrë mësimet e para më të rëndësishme më të qmura, që do të përcaktojnë sjelljet e ti, mendësinë e ti, parimet e ti morale, që do të udhëheqin gjatë gjithë jetës, në gjitha punët, në gjithë marveshjet e mos marveshjet e mundshme me njerëzit. Në të vërtet, familja, fshati Bozovc, sharri, që gjithnjë i dukej se flet me qilin, do t'i mësoj të gjitha mësimet për jetën. A i do të mësoj deri në moshën 15 vjeçare, kur do të shkoj për punë në Gjermani, mësimet të cilat do të përcaktojnë natyren e ti.
do të forcojnë karakterin e tij. Do të farkojnë cilësitë e tij. Së bashku me përvojën punuese të krijuar në kushtet e standardeve moderne, do të bëhen formula e sukseseve të tij jetësore. Në titullin e librit e ka duke kërkuar drejtën, do me thonë se gjithmonë duhet të kërkojsh diçka, se vetë vetiu nuk vjen asnjë send. E sot na çka e shohim, sa do pak kemi mërin në këtë kohën e sotit, do thot se nuk janë bën vetë vetiu, po janë bën me punë, me kërkim edhe me sakrifica. E ke? E thu libri përfshin të gjitha ato. Ishin të vogla sakrificat tuaja për këtë periudhë? Shif, nuk janë qenë edhe të vogla. Do thot se këtu ka shumë ngjarje ku dikush ma thot se nuk e dija mune kështi përjetue si kur t'i kështë ndodhë. Po si cili e përjeton kur është, dhe më thonë, dinamike dhe i beson vetës, edhe është larpamës. Larpamësia është gjaja ma e fuqishme edhe ma e njërë që e mban njërën edhe kur i beson për para drejtsis. Me drejtsi dhe thot se e kje një fuqime vetës. U ndam në aeroportin e Pekingut për të lënë sërish takim. Pasi të ketë mbaruar mbledhja me safaristëve gjerman të 5 firmave të zgjedhura të Düsseldorfit, ndërtohet edhe ekologu dhe afaristëve e funksionarëve shtetëror kinez. Intuita nuk më mashtroi sepse kisha parasysh një thënie të moçme popullore, e cila mëson se në gjurbet duhet dërguar meshkujt më të Zot. Nëse donë mos me u korit, e takojmë sërish, tani në qendër të Pekinit. Po, këtu ishte edhe e nevojshme të prezentojmë se kush jam me emën bi emën edhe pika vjenj, edhe unë u deklarova se jam shqiptar, ku kure përmena fjallën shqiptar, paka shumë pashë se me diumet, kamerat, televizën të din di shka ma shumë, aty e përmena se për me pas ma të qartë ose ma letë, unë jam pej të njëtit popull i cili u shpal shteti më i ri i Republikës e Kosovës, si për para ish Jugoslavi, që e keni njoftë ju, tash është shteti i panvarëm, edhe besoj se do të njifni edhe ju në të ardhme në sa më shpejt. Si që dihet, Kina si superfuqi botërore është ndër vendet që ende se ka njohur Republikën e Kosovës, dhe kjo paraqitje e Zotit Destani është në basë ndërhyrja e parë drejt për drejt lobuse një shqiptari tek autoritetet e Pekingut për njohjen e shtetit tonë si të pavarur e sovran. Morëm vesh se i gjithë takimi duke përfshirë dhe paraqitjen e Zotrit Desanit ishin transmituar drejt për së drejti në televizionin kinez, ndërkaq gazetat vendore të nesërmen kishin sjellur mjaft artikuj lidhur me ngjarjen. Me moton një ëndër e realizuar, ne ju kthyem fillimit të bisedës me bashkëdhetarin ton dhe librit Jurrëfej Sharr Turistit. Morëm vesh jo vetëm që e shkrojti atë, por edhe pati kremte madhështore në Shkup në shenjtë 20 vjetorit të kompanisë me të njëjtin emër, që ishte pioniere e diasporës sonë në rrugëtimin drejt vendlindjes. Sa herë shikoj fotografitë e mia shpirtërore të udhëtimit me Sharr Turistin, e shoh veten një çun me flok kaçurela. Shikoni tani. Çdo gjë ka ndryshuar. Shikoni. Vetëm syt kanë mbetë të njëjtët. Dhe sa herë shikoj ato fotografi, në këta sy e lexoj të njëjtën pyetje që dikur shumë dikur ja bëna vetës.
Prej nga gjithë ky burim energjie, prej nga gjithë ky entuziazm i këti njeriu që su gjunizua kur, dhe kur nuk u dorzua para asnjë sfide. Prej nga gjithë ky burim energjie të këti njeriu që mban dy emra, Lazim Destani dhe Shaturisti. Empiria dhe eksperienca e Lazim Destanit nuk mund të mësohet nga librat e menaxhmentit që ne i shkruajmë sot. Ajo është pasuria më e madhe që ai sot u trashëgon fëmijëve të tij. Ata u ujitën me ujitin e pastër të sharit. Rënjët i kanë thellë në sharë dhe degët e tyre janë të shpërndame në anën banë botës. Kurse unë dhe të mundohen sa ma shumë që frytat e tyre të derdhen në vendin tona, ku ka nevoj ki popull. Këtë përcaktim të familjes Destani e kisha mësuar qysh në Kinë, përkatësisht në bisedën e zhvilluar mbi murin e gjerë dhe të gjatë kinez. Ishte viti 2009 dhe që atëherë mora vesh për shtrirjen e madhe të Destanëve në ekonominë botërore, me njëherë pas transformimet të sharë turistit. Ashtë e vërtet se të kompani janë shtrirjen e shumë vene të botës, edhe në Kinë, ku jemi edhe tash para do dite vizituam edhe Shanghai, në Shanghai, është më rendë me thënë ku e ka lip nevoja dhe ku e kërkon nevoja. Sot, ato janë rritur në 34 me veprim në gjithë globin. Në përurimin e zyrave të ekologët në Kinë, post të tjerve, ishte dhe konsulli i përgjithshëm i Gjermanisë në Shanghai, si dhe tërë delegacioni i jodës ekonomike dhe të qytetit të Düsseldorfit, ku edhe e ka selin qendrore kompania e Zotit Destan. Në rrokaqillin këtu prapa nesh, në një qendër të rëndësishme tregtare, ku është edhe konsulata gjenerale e Francës, ndodhet ekologu. Severi Destani është përgjegjës për punën e kësaj zyre dhe mendimi i ti është se ishte ky edhe një hapi qëlluar i ekologut drejt ekspansionit të ti në ndarjen ndërkomtare dhe punës. Qëta që kemi bo edhe këtu zyren, se na konvenon shkaku strategjisë se përgjegjimit me mall. And now we have three offices in China. From north to south, let's say Beijing, Shanghai, and Guangzhou. And Shanghai is China head office. Yeah. So now we have around 15, I think, 15 staff working in Ecolog China, and business is quite good. Yeah. Ja, ich bin bei der Eröffnung der Firma hier gewesen. Das ist, die Firma liegt mit ihrer Niederlassung mitten in der Stadt Shanghai. Shanghai ist eine Metropole von etwa 20 Millionen Einwohnern. Ecolog hat sich natürlich hier in einem sehr günstigen Markt niedergelassen, ist ja größtenteils darauf konzentriert, hier Resourcing zu machen. Und da sitzt man hier sicherlich in Shanghai an einem sehr guten Ort, vielleicht sogar am besten Ort in ganz China. Se sa është e rëndësishme hapja e këtij biznesi, jo vetëm për ekologun, por dhe për ekonominë globale botërore, flet kryeartikulli i gazetës së ditës së nesër kineze me titull Ekologu do t'i ndihmoj prodhuesit e mdhenj kinez. Në qytetin Huabei, ku ishim vizit, vetë kryetari i komunës na mirënjohu me një medale të cilën e kemi këtu, Në shenjë bashkëpunimin me firmën Ekolog, e cila për e qyteti ka kontakte shumë me disa firmat të mëdha, me blemje, me disa madhrave e ashtu me radhë, edhe na dhuroi një mirënjohje. Në Shanghai, deshtëm të ndajmë bashkë me juve dhe bashkombasin ton ndjenjën e qarkullimit me trenin më të shpejt në botë.
është i ndërtuar nga një kompani gjermane, ku ka kushtuar disa miliard dollar. Do të thotë me këtë se qyteti i Shanghajit i ka hapë derët për investimet huja. Kam pas mundësin një film të shof si ka qenë Shanghaj para 10 viteve. Lirisht mund të thomë se shumë madobët, se shumë qytetet shqiptarve, verëvetore shqiptare, qka janë sot, ka qenë në atë kohë. Me këtë duhet të thomë se ne shqiptarët është e vërtet se jemi me vonez, por nuk duhet të thëmi se nuk mund të mërim ati ku duhet. Duhet më shumë pun, duhet shumë vullnet, por më shumë çka duhet të jemi të vendosur dhe të i besojmë vetë vetes. Me besimin e plot i mërim të gjitha. Në Dubai, njërë ndër qendrat më atraktive botërore për biznes, ekologu i 25 nacionaliteteve është bërë pikë e rëndësishme logjistike, administrative dhe financiare e korporatës. Në këtë projekt, numri më i madh i cili vin këtu ose çka pranojmë punëtor të ri ose kuadra të reja, ata shumë herë vin një kohë në Dubai, mandej shpërndahen edhe në degët tona ku i kemi si Gjermani e vende tjera ku veprojmë dhe besoj se mas një kohë të shkurt të veprimit këtu, ata atje janë shumë të suksesshëm. Si e vlerësoni këtë shpërthim të depërtim të ekologut në këtë ndarje ndërkombëtare të punës? Sot është bërë e pashmangshme të veprosh globalisht. Nisur nga kjo edhe ekologu duke pasur gjithmonë për qëllim të veproj dhe të realizoj projekte të shkallave më të larta dhe të natyrave të ndryshme, e ka gati të pashmangshme përfshirjen e punëtorëve nga nacionalitetet e ndryshme ose nga vendet e ndryshme. Kjo kryesisht diktohet nga vend veprimi, do me thonë vendi ku realizohen projektet, por edhe nga shkasit që kërkohen për këta punëtorë në projektet e caktuara. Pamjet në vazhdim në sjellin Amerikë, përkatësisht në kryeqytetin e Shteteve të Bashkuara Washington DC, ku vizituam qendrën e rëndësishme të grupit të kompanive në pronësi të familjes Destani. Drejtuesin e këtushëm të zyrës e ekologut, generalin Steve Arnold, e takuam në një panajër të ushtrisë amerikane në Miami. I'd like you to meet Mr. Destani. Tom Metz. Mr. Destani is the owner of our company. Okay. He is from Macedonia. Oh, well, that's a great question. And to answer it, I have to tell you a little story. I was working in Iraq and Afghanistan for a large corporation, KBR. And I had several subcontractors. Ecolog was one of those subcontractors. And so I learned about Ecolog from them doing their services for me while I was running this business. And after over a year and a half, I came back to the United States and I was very exhausted from working 90 hours a week. And Nazif Destani called me, and Nazif said, "I am interested in having you help us." And I said, "Oh, how do you want me to help you?" And he said, "Well, bring your wife, come to Germany, and let's talk." And so I did, and from a big corporation to a smaller company that is like a family is great to be a part of. And so that's how I arrived at Ecolog, and I'm proud to be a member. Have you been to Atlanta?
wir haben hier die Möglichkeit, die Kunden uns zu zeigen, was wir machen können. Wir sind auch jedes Mal, dass wir hier sind, völlig gebucht. Für uns ist es wichtig, dass wir jedenfalls die Möglichkeit haben, mit Top-Management zusammenzusitzen, was normalerweise schwierig ist, wenn man in Afghanistan oder in Irak, wenn man nur ein kleines Teil von dieser Firma sehen kann. Këto punë të mëdha, unë besoj se pa besime edhe nuk bëhen. Në njëherë punëtorët ose udhëheqësia e Amerikës, përfaqësisë tonë në Amerikë, të cilën udhëheq, ka një besim shumë të madhë prej neve edhe kanë vërtetuar edhe me punë. Duhet të thëmë se gjithmonë duhet të shqyqohet për para edhe jo mrapa. Nga arkiva e destanve shihet se Lazimi disa herë në jetë dhe punë ishte balafaquar me vështirësi, por çdo herë kishte dalë fitues dhe më i fortë, sepse, siç thot vetë, familja qëndron në themelin e çdo suksesit të tij. Betejën e fundit e fitoi vitin e kaluar kundër televizionit publik gjerman NDR, i cili kishte spekuluar kundër ekologut. Në letrën zyrtare të NDR-it drejtuar Nazif Destanit, ndër të tjera thuhet se këtij televizioni nga gjyqi i Landit të Hamburgut i është ndaluar raportimin në lidhje me autorizimet e NATO-s dhe trupave të ISAF-it në Afganistan ndaj ekolog AG. Përderisa gjyqi i Landit të Hamburgut i hedhi poshtë shpifjet mbi sjelljet ilegale të firmës Ekolog ose familjes suaj, NDR edhe në emër të punëtorëve dhe të redaktorëve të involvuar kërkon ndjesë. Të dhënat që i posedon NDR-i nuk janë vërtetuar. Për këto 56 vite jetë, Lazim Destani mbeti besnik parimit se kauza kombëtare është mbi gjitha. Nuk bëri dallim asnjëherë mes popullit shqiptar dhe as trojeve etnike. I ndihmoi ato me gjithë fuqinë që kishte. Dhe është mbase i vetmi që në ditën e shpalljes së pavarësisë Kosovës erdhi me aeroplan privat në Prishtinë, vetëm e vetëm të mos e lëshoi këtë ngjarje historike. Lazim Destani mori pjesë në dy manifestimet ambasadave kosovare. E para në Berlin, ku tregoi edhe solidaritetin tashmë të dëshmuar shumë herë këtë radhë, duke dhuruar 10.000 euro për shërimin e një voglushje kosovare që priste të operojë në Gjermani. Menjëherë pas Berlinit, fluturoi për Washington, ku ishte i pranishëm edhe atje në kremtën e pavarësisë, me pjesëmarrjen e nderuar nga udhëheqësit më të lartë kosovar dhe kongresmen e senatorë amerikanë. To welcome you to the celebration of the first anniversary of the independence of the Republic of Kosovo. Kurse tash mbetet të zhvillohet ekonomia në Kosovë, se çdo shtet pa ekonomi të fortë dhe nuk mund të ketë edhe sukses të mirë. Pra, besoj se edhe qeveria e Kosovës, edhe institucionet tjera të Kosovës, në të ardhmen tash, do të punojnë për zhvillimin e ekonomisë së shtetit më të ri në botë. Ndoshta edhe për faktin se ishte nxënës me korrespondenci i shkollës ekonomike në Prishtinë, për kushtimin për Kosovën, Lazim Destani e ka dëshmuar më së një herë. Dhe atë me punë konkrete, qoftë me investime kapitale, qoftë me pjesëmarrje në privatizimin e pronave shtetërore. Gjithmonë intereset tona kanë qenë të njëjta, a investojmë në Maqedoni apo në Kosovë. Lazim Destani të vit po vjel me të drejtë frytet të mbjellave gjithkombëtare. Dhe e mira gjithsaj është se mirënjohjet po i vinë pikrisht nga ata që i deshti dhe e duan, nga ata për të cilët bëri shumë dhe i janë për jetë mirënjohës, bashkombasit nga të gjitha trojet tona etnike.
Në këtë vazhd, edhe emisioni zëryn me të drejt e ndjek her pas here, sidomos në prurim në veprave të mëdha ekonomike dhe humane, qoftë Macedonia po Kosovë, anipseprore të bindur se meriton më shumë hapsir mediatik. Shqipër këtë, kësaj radhe, në ekran po i sjellim disa storje nga të bëmat e Zotrit Destanit dhe mirënjohjet që po i merr. Këtu e shohim se fundmi të zbritur në Tetov për të marrë çmimin më të lartë të kësaj komune, qytetar nderi i saj. Të nderuar qytetar, vetë prezenca juaj këtu sonte tregon një respekt të madh për këtë familje për të cilën jemi mbledhur sot. Respekti që sot më bani duke më dhënë titullin qytetar nderi është një privilegj i veçantë. Kjo ngjarje më bën të ndjehem edhe më krenar me qytetin prej ku nisi udha ime e jetës. Dhe nuk është vetëm çmimi simbolik qytetar nderi, por me peshë që përjetoi Zoti Destani në Tetovë në këtë gjysmë viti të 2011-s. Kompanisë së tij gjigante me përmasa ndërkombëtare ekolog, vetëm pak kohë pas këtij çmimi i erdhi për herë të parë për vizitë një kryetar i Republikës së Kosovës. Në shenjë respekti për gjithë të bëmat e kësaj kompanie dhe familjes Destani Kosovës dhe kosovarëve. Është kënaqësi të gjindim para njerëzve të cilët kuptojnë mas miri. Njerëzit që veprojnë, njerëzit që ndërtojnë, njerëzit që krijojnë. Para se gjithash, njerëzit që krijojnë jetë më të lumtur, jetë më të mirë edhe për të tjerët. Familja Destani është një familje shumë e çmuar për mua. Është një familje që çdo gjë që posedon e ka fituar prapë ju thon, jo me fjalë, jo me premtime, por me vepra, me punë, me ndjerës. I ullur pran tavolinës së G8-s, në të cilën vite më parë krerët botror Bill Clinton, Jacques Chirac, Gerhard Schröder e të tjerë kishin marrë vendime të rëndësishme për njerëzimin e edhe për Kosovën, Zotri Destani përkujtoj edhe njëherë për kushtimin e hershëm për vendin tonë, atëherë nga Gjermania. Dosha të lidhem pak se personalisht, si unë, po edhe familja ime, me vite na veprojmë dhe punojmë në Kosovë. Kur e thoma të do të lidhë se prej kohës të shartë turistit, prej aeroportit mbas embargos 4 vjeçare të aeroportit Prishtinës, na ishim ata të cilët të i ditë halet e asaj kohe të maltretimeve të aeroportit Shkupit, dhe bëmë shkëmos të hapim aeroportin e Prishtinës, dhe ati ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm i punës tonë e asaj kohe. Më vonë kemi përcjell hap mas hapi çdo lëvizje, çdo mundësi të biznesit, ku edhe në Kosovë veprojmë me Kosova Teksin, mandej edhe në Ferizaj me disa si lokotit me do kolegë tonët edhe nga Ferizaj. Pikrisht duke i besuar punës së familjes Destani dhe ekologët, këtë verë në zyrat në Tetovë ishte për vizitë nobelisti amerikan me prijardhje shqiptare Ferid Murati, i cili ishte mahnitur me të mbrimet e kësaj firme shqiptare. I went to the internet and I googled ecolog and I saw a long list of activities. Oh my goodness. What do they really do? You know, why is he inviting me here? And I've learned from colleagues here in the Balkans, in Macedonia and Albania and Kosovo,
about how well respected you are in your company. Yeah, people think very highly of what you've done. And pas vizitës së frytshme në mes të këtyre dy afarizve u krijua një miqësi e re, e cila do të kurorëzohet me themelimin e një fondacioni që do të mbështesë projekte të mëdha të vlefshme për botën. Bozovca, fshati shpatijeve të sharrit madhështor, ndonëse në skaj të rrugëve të civilizimit dhe gjatë kohë i harruar dhe lënë në mshirën askujt. Ka një dekadë që ka zënë të ndryshoj pamjen dhe të shtoj vullnetin për jetë këtu. Ky optimizëm i tyre është i mbështetur, është i prekshëm gjithandej dhe ka për krahjen e njerëzve që linden këtu dhe e duan fort. Vishpesh, unë, pse ma shumë tërheqin edhe katundarët i mirit, kemi kalua fëminin të, më respektojnë, i respektoj, ashtu që shumë herë kur vi këtu e ne i veten, sikur në atë kohën e ma hershme. Dhe vinjet e shpinë e vizitoj, me gjithë se tash nuk banon as kush i këtu, por i ka ato kënaqësitë e veta, i ka ato kujtesat e veta, kam emocione, i kujtoj rinin, i kujtoj punët e asaj kohë të rinis, i kujtoj prindët, i kujtoj dashamirët, ketë të cilët sot nuk ekzistojnë. 16 vjetë i ka. Prej se mba një mendë, si ka qenë dhe si është sot? A, për para ka qenë shumë dobë, tash shumë më mirë, parë dënatorëve tonë. Për shumë? Për agjilazimi, profesori, Fadili, agjilajdari, në kanë ndërtuvë shumë. Në kanë regullu. Që ju kanë regullu? Pa pikës pari të nisim me shkolla, me ambulant, me rrugët tanë në përfshat, me shtëpi kulture kimi, me fushnjore, tanët mirët me kanë si. Falë zotit për dënatore tonë, ju për shtetit. Për shtetit asë gjësë kimi hiqë. Emri Lazimë është shumë i dashur për Tetovën, malsin e sharit e Tetovës për mbar botën shqiptare edhe atë huaj. Dhe këtë afirmim, aje ka arritur jo me ndonjë pasuri të madhe, por me punë të mëdha, me vepra të mira që ka bërë për poplin edhe vazhdon të bëjë vazhdimisht Lazimi. Aje është patriot, është atvedashës, e do arsimin, i do intelektualet, e do mbarë njerëzimin. Në gazetën e mirë njohur Iliria të New Yorkut, këto ditë lexova për binomin e fuqishëm Ekolog Destan. Ekolog sot është një institut i madh pune, dije e përvojë, kurse Destanët janë bashkuesit e shumë gjuhëve, shumë kulturave, shumë etnive, shumë religioneve në një lum që rrjedh ujit pastër për qëllime të pastra. Çfarë do që të thuhet është pak për këtë figurë. Më thënë është vërtet një njëri jashtëzakonshëm dhe jashtëzakonisht modest për famën që ka sot, për kapacitetet që ka sot, më thënë, kompania ti Ekolog. Ajo është sot sinonimi i suksesit, sinonimi i temasu i vitalitetit shqiptar, është simboli i humanizmit, i bëmërsis, i altruizmit, dhe shkolla që përruam sot është vetëm një prej gjërave të mëdha që ka punuar ai domethënë këtu në komunën e Tetovës. Përndryshe ndoshta kjo që ka punuar do të ndikojë pozitivisht te biznesmenët e tjerë. Zdim fushat përhershme dhe më gjithë përfshirëse bëmirësie se e Lazim Destanit, përgatësisht ekologut, dëgjohet shpesh nga tetovarët. Ai i ndihmon në nevojë të varfërit, skamnorët, të sëmurët, a i ndimon shkollën Shqipe, arsimin Shqip, a i ndimoj Universitetin e Tetovës, a i ndimoj edhe politikën shqiptare. Zdim as njëherë të jetë këtyr duar thabë dikush nga artistët që ka kërkuar ndihmen apo sponsorizimin në ndonjë projekti kulturor, kemi dëgjuar shpesh nga Ardashësit. Ti kushtohet një monografi
veprimtari se lazim destanit për interes të kauzës mbar shqiptare në Maqedoni e më gjërë në Kosovë, në Shqipëri e tjera tjera. Do të vrejmë edhe një anë shumë të rëndësishme, thelbësore të punës, në të vërtet të pasurisë në përgjithësi, kurse të pasurisë se lazim destanit veçanti. Anën adhëtare të punës dhe të pasurisë, që është në të njëjtën kohë edhe anë humane e saj. Ekologu është firma e parë shqiptare që i doli në ndihmë dhe që pajisi ambasadën e parë kosovare në Washington me gjithë gjërat e nevojshme për një start të suksesshëm, thotë Avnis Pahiu, ambasador. Ndërkaq, unë besoj se s'ka lutje më të mirë se drejtorit të shkollës fillore në infrashërit të Tetovës e thënë para mas së të buar gjatë përurimit të godinës e rindërtuar nga ishë nxënësit e saj, Nazipi, Selimi e Blerim. Zoti e bekoft familjen Destani dhe kompanin Ekolog. Ndërkaq, një bashkëshatar i tij zditi si ta shprehë ndryshe, pos asaj që i tha zemra. Po më s'ka ku të shkojmë më herë, nuk kemi, më vështë të ngrihemi në hava, ta flugim për tërmë.